pra, kemi ndërtuar dy receta deri tani, kemi gatuar dy të tilla, një petmistri të mbushur me spinaqe dhe me presh, një tavë e cila është në furr po piqet, kemi gatuar njokit që servirëm dhe tani Albana po bën gati recetën tjetër, recetën e radhës, e cila nuk do kaloj kaq thjesht, se nuk është një tost, apo jo, një tost që mund të bëhet do si do, jo vetëm për shkak të produkteve që kemi zgjedhur për ta bërë atë sa më të shijshëm, më të këndshëm, të na zmësoj një vakt të mirë, por këtu më vjen një nxehtësi se kam vendosur prizën. Ti të vjen kjo nxehtësia e tos? Më vjen edhe këtë vendi, nga djalët. Është pajisja më e re që ne prezantojmë sot në Reze Dielli, e sjell nga interesante.al. Do t'ju them disa karakteristika dhe të dhëna mbi tostierën e famshme, e cila do ta përsëris tani. Ju vjen për 60.000 lekë në familjet tuaja nga 80, që është çmimi i saj real. Interesante.al në bashkëpunim me Reze Dielli sjell gjithmonë oferta dhe çmime të favorshme dhe të përballueshme për të gjitha familjet. Ka kjo tostier fuqin prej 2000 watt, hapet 180 gradë, ta tregoj tani. Në të mund të pishni peshkun, mishin, perimet, frutat e detit dhe mund të bëni patjetër qoftet dhe tostin tuaj të preferuar, sanduiç të preferuar për fëmijët tuaj dhe çdo gjë bëhet në shumë pak sekonda, nuk ka nevojë për yndyr, pa yndyr, kurse me energjinë elektrike gjithashtu, dhe kujdesemi për shëndetin, duke patur parasysh fuqinë që ka, duke patur parasysh madhësinë që ka kjo tostier. Këtu keni nivelet e nxehtësisë në rotullimin e saj 180 gradë, i cili ka këtë butonin këtu anash, mund t'ja u tregoj, është shumë e thjeshtë për ta përdorur, pra nëse ju doni të bëni ato zgarat me familjen tuaj, me anë të këtij butoni, ju thjesht, nga që më jep një për ta mbajtur Albana, ju thjesht mund ta shtrini fillimisht para se si keni vendosur që pasi keni vendosur për të bërë një zgar familjare, thjesht mund ta shtrini me anë të butonit. Unë nuk po e prekja dot nga brenda nga që shumë shumë e nxehtë, sepse kemi vendosur në prizë. Shifeni se si mund të shtrihet deri në 180 gradë, pra të shtrihet e gjitha dhe më të mund të vendosni çfarë të dëshironi. Mund të piqni perime, mishin, peshkun, frutat e detit, gjithçka që ju duhet. Aty në balkon, aty në sallon, nuk ngjit absolutisht. Mund të përdoret pa yndyrë për të kursyer faktin që ne nuk duhet të konsumojmë tepër yndyrnat dhe çmimi që vjen edhe një herë dua ta përsëris, do ta përsërisni në interesante.al në numrin që do të shfaqet dhe shfaqet vazhdimisht në ekran për 60.000 lekë. Nga poshtë ka dhe një kuti ku mund të kullojnë lëngjet, mund ta shihni këtu, ja shifeni. Për gjithçka që kullon nga perimet është pikërisht kjo pajisja këtu, e cila ju mbledh dhe organizon të gjitha lëndjet që mund të rrjedhin prej tostierës apo kur vendosni perimin, mishin dhe gjithçka tjetër. Pastrohet shumë kollaj, është shumë praktike dhe si gjithmonë interesante.al, kujdes është. Se kam hapur dhe në maksimum. Po i paraprit punës unë, po i paraprit punës. Për ta ngrohur tostierën. Ky është pra produkti apo pajisja që vjen e re këtu në Reze Dielli dhe që ne e prezantojmë për të gjitha familjet, për gjithë shikuesit, nëse nuk e keni një të tillë, pra një pajisje multifunksionale ku mund të pishni perimet, frutat e detit, peshkun, sanduiç, tost, gjithçka që e do këtë nxehtësinë dhe këtë plak kaq të pastër edhe që duket këndshëm në kuzhinë. Ta vendosësh aty si objekt. Pra, mund të vendosësh edhe mishin, mund të vendosësh edhe peshkun në të dy krahat, që nuk përzihen. Ne po e nisim nga më e thjeshta sot. Për të bërë një tost, ne ndërto pak tostin, sepse është dhe mëngjes, dhe duam që ta shijojmë, ta nisim ditën me por, një tost. Por, mos më kërko një tost të shëndetshëm, jo buçko, dhe ta kërko që në fillim. Se duhet një tost. Vendosim vezët. Mjafton që të jenë produktet e duhura. Tani ti ke aty. Vezët data gjithmonë. Është e shëndetshme, po është çikmo me kalori. Po ka kalori dhe marr nga jepin energji, kështu që gjatë energjisë do marr do ta shpenzojmë dhe lëshojmë gjatë ditës. Por është për në mëngjes. Po. Kuptohet që është për në mëngjes. Dhe dihet që mëngjesi i don pak po kalorit e duhura, sepse mban është një shprehje. Mëngjesin hajeni vet. Po, konsumojeni vet. Dhe më thuaj drekën me shokët, darkën falen e të tjerëve. Po, unë të drej dua vet për vetë. Ka shumë shprehje që lidhen me vaktet, por më mirë është të organizojmë një 5 vakte, 2 mes vakte dhe 3 vakte të plota, pak e saktë dhe shumë shëndetshëm. Okej, do të rajm vezë, do të shojmë dhe produktet sepse pak ka fare qumësh, shumë pak qumësh, shumë pak. Kur themi një lot qumësh. Dhe ku ka tost pa prosciutto? Më thuaj pak që a mund të shijohet një tost apo një
pikërisht pra proshutet tymosur. Kemi zgjedhur proshutën e tymosur fix provojnë, është ideale për tostin tuaj të preferuar, përgatimet të tjera që mund të zgjithni për shijen që na jep për kjo proshut nga fix i cili di çfarë produkti sjell në tryezat tona për shijen e gjithë familjes me një larmishmëri produktesh si këtu në sport ashtu edhe në ngrirje, teksa kemi sjell në mënyrë të vazhdueshme ato vasketat me qoftet, me fileton e pulës, produktet e ngrira pra që kanë sjell fix, por në çdo frigorifer të çdo supermarketi do të gjeni një larmishmëri të madhe me produkte tepër të shijshme, shumë cilësore, sepse fix ka menduar për shijen e familjes, për shëndetin e familjes tuaj, duke implementuar në kompaninë vet që operon prej vitesh në tregun ton, sistemin gjerman, që do të thotë ky sistem sjell përzgjedhjen cilësore të lëndës së parë, përzgjedhjen e specialistëve më të mirë të sigurisë ushqimore, të cilët kanë testuar çdo produkt që është sjell në mënyrë të vazhdueshme prej kaq vitesh me këtë dizajn dhe me këtë brand i cili ka pushtuar tregun ton dhe jo vetëm edhe atë europian. Faleminderit fix që jeni bashk udhëtar të recetave tona tradicionale, moderne, të moderuara, të shishme për të gjitha shtresat, për gjitha familjet shqiptare. Le ta ndërtojmë tani tozi se shoh që i ke gati produktet. Do të shohim edhe një recetë. Shohim dhe recetën dhe okay. Teksa shohim recetën. Receta e tostit ka. Çfarë ju duhet për përgatitjen e një tosti në shtëpinë tuaj? 3 feta bukë, 2 vez, 2 lukë supe qumësht, 4 feta proshut, 4 feta djath për tost, djath i but grirë dhe 3 lukë çaj majonez. Do zgjedhim atjetër bukën për tosin, po edhe nëse nuk e kemi fiksa të lloj buke, çfarë do lloj buke kemi bukur masive, në shtëpi, kemi bukur masive, i heqim koret e lëmë atë kuadratin e duhur, bën një ngjeshje të bukës. Po. Me holluesin e petve, oklai, pet si të doni ju që i thoni. Me një kavanoz nëse nuk e keni asnjë. Por, ne vazhdimisht shohim që e shohim në YouTube, themi duhet një pecë pa tjetër. Jo gjithmonë. Duhet në momentet kur ne duhet të bëjmë role. Që është buka e tostit, si kur së është dhe tramezini. Tramezini është pak ore dhe është sërgjat. Atire ne mendimën e kësaj, fillojmë të oklajit, e bëjmë si kur e hapim, sepse është më e butë, ka pore më të hapura tramezini, dhe ne në ndimon për rolen. Ky është edhe sekreti. Jo në të gjitha, fetat e bukës përdoret. Qartë. Ne kemi bukën tonë masive, nuk ka nevojë as për një gjë, siç e keni, preni komplet pjesën e korës dhe jeni shumë mirë, shumë në rregull. Unë e bëra me bukë tosti. Mi bëre. Ta të si do ta bëjmë diçka tjetër. Mezi po presim në fakt që ta. Sepse fëmijët e duan. Mundoj. Është e ëmbël, vjen pak e ëmbël. Prandaj dhe unë e bëra. Dhe ja dedikoj fëmijëve këtë vakt. Unë kam pak debulese ndaj fëmijëve. Nga që fëmija im është i madh shumë, të shtis. Pra si që kemi të shtruar, dhe e kam lënë pak këtë shtres të trash, si që shikoni. Të shtoj, Niki, të lutem, më bëti një hapje. Të proshutës. Proshutës e tymosur fix. Ja t'jap edhe gërshërën. Ka një aromë shumë të mirë, të kësa përdoren erzat e përzgjedhura. Përzgjedhja tyre kërkon pa tjetër një specialist të mirë që të di se çfarë veçantie do t'i sjellë produktit. Atëherë, mbi djathin do t'i vendosim këto fetat e proshutës. Që të mbushet mirë. Që të mbushet mirë. Tu duhet ngjeshja. Tu duhet ngjeshja. Gjithë që kam këtë masë. Pa tjetër që më duhet pak thika, që unë t'a presë pak në 4 ore. Ja për shformën e bukës. Mirë, apo po e kurojmë shumë për ta sjellë sa më këndshëm, se dhe ju nëse nuk keni kohë, vendosini i bëm punën të dalë pak tjera më pas. Që të dalë pak mirë sepse unë do t'i përdor këto, nuk është se zoti përdor. Po sigurisht që do t'i përdorësh, mund t'i shtosh aty tek veza. Është kjo pajisja që do të na japi nxehtësinë e duhur edhe atë thekjen e duhur të bukës për tostin që do të konsumojë familja. Kush nuk do ta donte një tostier të tillë funksionale nga të gjitha drejtimet, ku mund të bëjë vetëm tostin, sepse ato tostierat e vogla, ku vetëm tostin mund të bëjmë, por nuk e kanë nxehtësinë e duhur për të pjekur mish, peshk, perime të ndryshme. Okej, vetëm vendosim disa shtresa, duke qenë se këto bukët janë të holla dhe ne po e shohim hapasapi procesin e përgatitjes së një tosti me
2-3 shtresa, të themi. Pra, tjetë të ngopet me... Ok, po vezën si o të vendosësh? Një sekundë. Në të zhytësh ndoshta, po. Këtu, duhet tjetë nëzet. Duhet tjetë nëzet gogja. Lërë njësht, tjetë hapur njësht jetë, si që hape. Ok, ta lëtë shtrirë me këtë butonin që do të tregoj tani. Pra, shifeni, sa kolaj mund të shtrini të stjerën, mund të hapë një plotësisht dhe me një furç thjesht mund të lëni me pak yndyrë nëse do një të pish një ato perimet, ngrihet dhe e merë vetë qëndrimin ullurë, si ato kariget. A ju thash? Butoni anash thjesht ju ndikmon për të shtrirë dhe po e logati, poshtë është kulesa, këpa i se që mund të mbledh lëngjet e depozituara, asë një pik në tryezën tua, gjithka kullon këtu. Gjithka kullon këtu, ja. Për vendotin për sëri, dhe imi gati. Ja, di vendosim tani. Tani, një sekund, një sekund, prit pra, prit pa. Ka po ma punë puna, tha. Tani, si që kemi këtë shtrezën këtu, bëjmë gjeshje e duhur, e kalojmë. Po të dalë ma afer. Aty e vendosim direkt të këto stjera jonë. Edhe njerë po ja kujtoj qmimin, 16.000 lekë është këto stjerë, nëse porosisni duke në ndjekur ne, duke komunikuar me interesante.pl. Qmimi i parë nga 80.000 lekë në 16.000 lekë vjen sot. Ja, po përgatisim tostin, herë tjetër sigurisht do të sjellim edhe produktet të tjera, produktet të nishit, të sallamerisë që kemi nga fix për t'i pjekur këtu dhe për të bërë atë zgarën tonë për e të djeli. Pra edhe kjo këtu... Ta mbyllun të një ka pakur? Nuk do të mbyllësh fare, absolutisht do të mbyllësh. Okej. Lëre ashtu të piqe dhe ne e kaloj me... Jo, se është e nxitë nga të gjitha anët, ka të nxitësin në... Pa mirë, vërë. Që përhapet në të dyja plakat, si të duasht ti nuk dojë që të shtypet. Jo, nuk dojë të shtypet, po... E dojë e këshu buçko. Po, buçke. Ka që është gjithë mund që shijet e mija janë dhe buçko gjithë po. Nuk po e ullë deri po, është atë deri ta putit fare. Dalo këshu të hapur, si që është. E të bëhet tosti dhe ne presim që ta shijojmë. Vazhdoni, vazhdoni ta porosisni tostierën që mund të shfrytëzohet për gjithë shka në guzhinën tuaj, mund të hapet, si që thamë, 180 gradë, të është nivelli i nxehtësisë, me butonin që ka anash këtu, mund të hapet dhe të shtrihet 180 gradë, poshtë ka një bajtëse e cila mbledh të gjitha lëngjet, kullon të gjitha lëngjet që mund të kullojnë nga perimet, mishi edhe gjithë shka tjetër. Është këtu mbrapa e keni, në mënyrë të lëvishme, tregova dhe pak më herët. Ne tani le të hapim, tregojmë tostin, sepse është mëngjeze në hajët, ja të ke kemi. O, bura. Këtu shumë është, shumë bukur. Një sekund. E servirim të marrë një pjatë për të serviru. Jam e këtu këtu, si qka lezet, këtu ka lezet. Mirë. Në bashkë të vëndit. Tostin tim po e marrë tek pjata ime, ti vendosit sepse buka sigurisht ka nevoj për të qëndruar në bazë. E të qëlluj më buçkoja, kërse. E qëlluj më buçkoja. Ja. Një tosti shpejt, me një pajisje të re, e bëm seftë e sot, falemderit interesante.pl, jo vetëm për pajisje që nga si në mërët vazhdueshme në guzhinën Rezi Djeli, por dhe mundësin që u jep shikueze për të papur atë në shtëpinë e tyre me të shmime të favorshme. 16.000 lek është tostiera e madhe, gjigande, bukur, cilësore, që nuk ngjitet, që nuk ka nevoj për vaj, për skuqje, për pjekje, për pjekjen e mishit, për pjekjen e peshkut, dhe vedetit, perimeve, sanduicë, të gjithë shka që ju duhet për guzhinën tuaj. Fantazia juaj është më e madhe se ajo që ka unë po them. Faleminderit për mëngjesin, Albana. E për jo, Miniki, jo. Jo, Miniki, jo, jo. Të sirën dhe e përdori më pas për gatimin tjetër të radhës. Në të hashtë do të vetëm një tisës. Që lumë shinduar, bukur, shumë e bukur. Tani mund të akonsumon gjysëm gjysëm, ashtu të shduat.